Në qytetin e Korçës, gjatë punimeve në lulishtën Shën Maria, kanë dalë në sipërfaqe të tokës disa eshtra njerëzore. Sipas qytetarëve të vjetër korçar, këto eshtra janë të varreve të vjetra ortodokse, të cilat kanë qenë të vendosura pranë kishës. Këto varre qëndronin të ndara nga varrezat e muslimanëve, por rreth viteve 59-60, komunalja ka zhvendosur këto varre, por duke mos e pastruar plotësisht territorin. Banorët shprehen se ky fenomen përsëritet çdo herë që punohet në këtë lulishtë. Që kur shformuar qyteti Korçës, këta varrezat e para, në më parë 600 vjetëve që i shformuar. Dhe në vitin, kujtohet më, si që më ka thënë, vitin 60, janë shkullur këtu ato që nisin figurativet, edhe ka vetëm varrezat e reja. Vendi i quajtur Shën Maria, që është lulishtë e sot, këtu kanë qenë varre. Ka disa vite, janë zbuluar këto varre, disa njerëz si mua varre, i transferuan kockat, kurse disa jo. Edhe ka akoma varre këtu të pazbuluara, që si kanë masë, kanë nikur jashtë, kanë ndekur. Varrezat e ortodokse, të ndara nga të muslimane, kanë qenë familje me emër. Në vitet 59-60 u hoqën, u zhvendosën varrezat, sepse u ngrit dhe u zgjerua kombinati i trikotazhit dhe u çuan atje ku janë tashin në Shën Triadë. Atëre familjarët nuk i ekzistonin të këtyre. Nuk do interesoshe njëri. Komunalja i zhvarosi, aj sa mblodhi koska. Dhe fakti është që në çdo kohë që këtu bëjnë punime dalin koska. Qytetarët bëjnë thirrje që vendi të pastrohet dhe eshtrat të futen në një varr masiv që të mos përsëritet e njëjta situatë.